us from the beginning. Yeah. We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and the cups to the stars. She's up all night to get some. I'm up all night for good fun. She's up all night for good fun. We're up all night. Jemi rikthyer me Get Lucky, ishi me Arsin, është rikthyer po ashtu në bandën ton, një bandë e cila e bën akoma edhe më të bukur të dielën ton, pavarësisht se me këtë fatin e klasifikimit, gjërat nuk shkojnë dhe aq mirë. Ka marrë shumë mesazhe, gjysma e duan fort, miliona shqiptar të duan, miliona të tjerë nuk e kanë qef, por ne kemi Jorgon deri në fund sezonit, sepse klasifikimi na duhet. Mirë se erdhe Jorgon. Je bërë të mërshëm. I kanë dar njerëzit në familje, nëse je në vendin e parë je mirë, nëse je në vendin e 12 je keq. Jo, nuk ka asnjë lidhje kjo. Përkundrazi, mua më kanë falendëruar. Më kanë falendëruar sepse se na duan, ora na duan. Është arsyeja, po. Është arsyeja dhe kemi gjetur këtë formulën që ne së bashku me Jorgon bëjmë klasifikimin e renditjes nga vendi 12 tek vendi i parë për gjithë shenjat, jo në atë klasifikimin standard, por ka përmbytje për shkak të ndikimeve të planeteve hermalit që thot Jorgo. Fix. Jam bërë një nxënës i shkëlqyer, por para se të nisim me klasifikimin, kjo javë duke nisur nga nesër, si është? Kjo javë është me uljet në gritit e veta, po. Kërkohet vëmendje pra të që do nisim, gjithmonë mendojmë pra veprojmë. Sepse pikërisht kjo javë do na shoqëroj dhe në 2024 vazhdimësia, sepse do kemi lëvizje deri në muajin mars, por kërkohet vëmendje dhe kujdes në gjërat që do të nisim, apo do të bëjmë të gjitha shenjat, por klasifikimin do ta kemi tani. Pra, po më thua që është një javë që reflekton jetën tonë në 2024. Po, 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 po. Ta korruptojmë pak që t'jemi në vendin e parë, jo harroje. Kështu që po nisim direkt me vendin e 12, cila është shenja që rënditet në vendin e 12 për këtë javë, duke nisur që nga nesër, nga e hëna e mbarë, kur dilin nga shtëpia, ta dini që në vendin e 12 kush është, Jorgo? Dashi. Dashi, e nisim klasifikimin me dashin. Pse ka që të merë? Shenja A duhet zjarit, mërzitet dashi? Dashi nuk duhet mërzitet, por duhet të trokasi. A, okay, më pëlqen. Sepse janë dy gjëra kryesore. Puna një, dhe ndryshimi i vendit punës dy që do ta ketë këtë vazhdimsi gjithë muajin, por do ketë edhe ndryshime të tjera, por duke filluar nga sot, po. Domethënë do mendoj, do trokasi, do bisedoj që të gjej zgjidhjen për kaca në lidhje me punën. Kurse në çështjet e tjera që ka të bëjnë dashuri, ka të bëjnë ekonomia, në dashuri duhet kujdes sepse një lidhje e vjetër rikthehet. Duke pasur parasysh gjatë gjithë kohës, sepse kur kemi disa planetë që janë, për shembull, kemi Merkurin në retrograd, në princip do thotë që kërkohet vëmendje, është shumë mirë sepse nuk bëjmë gabime. Gabimet e së shkurs i ndrejhim. Çfarë ndodh me kombinimet e dashit? Me cilat çënja dashi kombinohet mrekullisht mirë, edhe pse është në vendin e 12? Nuk diskutohet. Kemi dash Britsiap, kemi dash Virgjeresh. Dash Britsiap, dash Virgjeresh është një kombinim i mirë. Çfarë kombinimi shmang dashi këtë javë? Peshoren. Peshoren? Pra një kombinim dash peshore nuk na bën mirë këtë javë. Të presim pak mos të nxitohet, mos ta thon fjalën e fundit në fillim. Cilat janë ditët më të mira ose më të këqija në atë hartën tënde astrologjike? Çfarë thot dashi? Ne mund të themi, mund të themi si ditë kemi ditën e martë dhe ditën e premte.
e marta dhe e premtja për dashin është një ditë e mirë. Pa. E favorshme. Ditë që duhet të mbyllet në shtëpi mos dali apo? Jo, jo, mos dali, të dali që të shkemi atë. Edhe për shopping terapi. Edhe për shopping është terapi, thot Jorgo Pulla. Pra, edhe pse jeni në vendin e 12, jo më kot po e ngacmoj Jorgon, nuk dua që të ngarkoni për të thënë që ka një javë ters apo një javë të mërshme. Është një javë që ka reflektimet e veta, për shkak të planeteve, dashi ndodhet në këtë vot të 12. Se kemi ndikimin e Marsit, kemi Afroditën, kemi edhe Merkurin. Okay. Që janë ndikimet, Marsi është shpejtësia, për shpejtësia ka njëherë bën dëm, dhe ngacmon. Okay. Do të jemi kujdesshëm. Mirë, besoj që ishim të qartë. Në vendin e 12 kemi nisur me dashin. Do të shkojmë tek vendi i 11. Cila është shenja që renditet në vendin e 11? Ma thuaj ti? Ujori. Ujori. Pse ujori? Çfarë ndon aspektin e punës, shëndetit dhe dashurisë? Lidhe me ujorin. Po, ujori duhet të ketë shumë kujdes në kontrata. Në çështje kontrata, sepse një kontratë nuk e lexon germat e imta, atë duhet problem sepse ajo kontratë mund të jetë afatgjat. Dhe nuk ka pastaj, nëse nuk e shikon në momentin që firmos, është njësoj që kur bën një blerje, firmos atje që është në rregull gjithçka dhe miru pafshim. Kjo duhet parë, sepse X epsiloni e merr në një punë e thotë do t'jap 5 lek, por për momentin do t'jap 3, por ne unë do t'jap 5 pak më vonë. Ajo pak më vonë bën dëm. Çfarë ndonë në aspektin e ndjenjave, të jetës e dashuris, kemi në një martes, në një dasëm, fejes, që të kemi gëzim, dhe e di çfarë më kuriozon, do të bëj me ty Jorgo Pulla, që gjatë gjithë kohës shkon ande, ma hep dorën dhe ajde këtej, se na ike, jem në regull, që të kemi mirë, pse është në vëndin e 11 të ndjenjat? Të ndjenjat në vëndin e 11, është në çështje të punës të kontratave, kurse në anën tjetër, në anën shpirtërore, nuk është vetëm 11, dhe nuk mund ta themi vetëm 11, sepse ka disa bisedime për të bërë tani, ato që kanë bashkën familjar një, lidhjet, njohjet që bëhen tani, kthehen në lidhje serioze, dhe është mundësia e vazhdimësisë, dhe shko e përshtatshme në lidhje me këto gjëra. Ujori është në vendin e 11, me cilat shenja sipas leximit tënd shkon këtë javë? Pra ka ditë të mira me cilat shenja? Flasim gjithmonë për ndjenjat, të kuptohemi. Kemi. Se duam dashuri. Ujor gafore. Ujor gafore. Po, dhe ujora krep. Ujora krep. Ndo një kombinim, jo i mirë i javës, ujori me kë ka një dram në mes, nëse mund të them kështu këtë javë. Ujori me kë. Me vigjeresh të di qitë pa. Me vigjereshën do t'ju anzi jetëm. Valaj. Mos e shikoni vigjereshën me sy. Ditë mira për ujorin? Ta shikon që shkeme te, por kërkohet pak sa, do lodhen pak, do me dhe, do dhe jetë dyherë, të skuqet mirë, pas taj pa. Okej. E, ditë mira, ditë mira. Kemi ditën e premte, ditën e djelë. Ditën e premte dhe ditën e djelë. Pa, në ditë shumë mira. Unë e di që ti tek parat, her pasere e i ëmbël, her pasere e i drejt, po varet si interpretor njërzit. Çfarë ndodh me lekët e ujorit të javë? Ujori duhet këtë kujdes në shpenzime. Në shpenzime? Po, okay. Sepse do t'ju duhen për më vonë, në disa blerë që do të bëj. Pra tjetë i vëmën që më tani, këtë kursej për javë. Mos jam e kjo vigjeresha ujorit lekët? Jo, nuk do t'a thosë, se ujori është ndryshë nga të pikë. E që me anëziu jetën kjo e malë peqin anëzori të palarat. Zonja dhe zotrine, vazhdojmë të jemi tek e tjela jonë. Kemi zbuluar vetëm vëndin e 12 dhe 11, sepse në vëndin e 10, si pas Jorgos është... është Briciapi. Pse Briciapi, ja ku shojmë edhe vizualisht, grafikisht, do të nëmbushet ledi me gjithë klasifikimin. Pse është Briciapi? Sepse në lidhje me qështë që kanë të bëjnë me anën ekonomike financiare, në lidhje me disa takime që do të bëjnë tani janë takime për punën, dhe është një mundësi shumë e mirë në ndryshime që do bëjnë, sepse kanë Mërkurin në Briciap, do të thotë që është në retrograd, që është 3-4 ditë plus minus, dhe unë e them për para që të ndikoj kur vjen puna që të tjenë kujdeshëm, dhe Briciapët prandaj janë në këto vend, sepse do nisin diçka, por motoja për këtë javë, për Briciapët, është eci avash sepse nxitoj. Okej. Okay. Një moto që her pasere rikthehet, ikën dhe vjen tek Briciapi. Po, sa herë që kemi biseduar për Briciapin, e kanë këtë ritëm edhe këto moto të tyre. Ndikimi, por në anën tjetër, në çështje shpirtërore, janë të zjarrt. Janë të zjarrt? Po. Dhe një ndarje nga e shkura rikthehet, sepse janë ndarë për jashtë. Nuk se po me ka qef tani që të rikthehesh të ishe dashura, më vjen keq. Po shkemi që përmi se ka qenë ego. A! A gjënaf të të ndaj, sepse për i fjalgoje nuk da të robi. Pra, ta gjenda arsyen, për qështje në ego, sepse Briciapi me thënë të drejtën ka një ego të latashme. E kanë shumë. Më thetë thash, do them, do ta them. Nuk di, largë, kemi disa Briciap të banda, më kanë thënë. E kanë të drejtë Briciapët, po ta marim. Më falë se më kanë pytu, Geri, qëfar shënje është Geri? Peshorja, kemi maestron peshore, nuk e zburlojmë.
por ndoshta maestro është mirë. Nuk e zbulojmë. Tani më thuaj, cilat janë kombinimet e mira të britsjapit? Me çfarë shenja kombinohet britsjapi këtë javë mirë? Britsjap gafore. Britsjap gafore. Është vetë jeta. Okej. Edhe pse gafore është pak gricëse në thonjza, por është për familjen. Okej. Dhe lidhjet që krijohen tani në këtë periudhë nuk kanë ndarje. Kurse vëmendje do të ketë britsjap binjak, sepse ka një indikim ndryshe nga gaforia. Ditë të mira për britsjapin? Për britsjapin kanë ditën e shtunë dhe ditën e diel paradite. Okej. Okay. Se ditë e shtunë e ditë e tyre, Saturni, ditë e Saturni. Fantastike fare kjo, do të shkojmë tani tek një tjetër shenjë, besoj që kemi qenë shumë korrekt në leximin e britsjapit dhe disa arsye pse britsjapi ishte në vendin e 10. Shkojmë tek pozicioni i 9. Gaforia. Gaforia. Për ata që u shqetësuan, gaforët janë të ndjeshme, o Ermal duam të jemi më mirë. Pse ky pozicion për këtë javë? Unë do thosha janë në vendin e 9, janë mirë për ato që kanë kaluar. Dhe çfarë po mendojnë të bëjnë? Unë do t'ju thosha gaforëve se gaforët janë në gjendje për disa ata që kanë biznese private, do të bëjnë ca blerje tani. Duhet pasur të investojnë në kapital prap. Po, duhet reinvestojnë. Reinvestim. Dhe unë ju them me të madhe gaforeve, duhet të presin pak, sepse hëna e re që ndikon shumë këtë periudhë, duke filluar mbazat 13, por kemi të në këtë javë, por ka ndikim 4 ditë para dhe duhet pasur kujdes sepse mund të gabojnë atë blerje dhe nuk e rishesin nëse do të blejnë diçka. Pra duhet të keni shumë kujdesëm dhe duhet të thotë dhe ndihmoj atë që e ka atë për ta shitur, por jo të ma në krahu tjetër të ma shesi sa Franco Pulli dhe mine. Tani, janë në vendin e 9, por ne kemi lajme të mira se mund t'i themi publikut, edhe pse janë në vendin e 9, se me cilat shenja gaforia mund të ketë kombinime të mira në regjimin tënd, me çfarë shenja në aspektin e ndjenjave dashurisë, gaforia është mrekullisht mirë. Kemi, po, gafore peshore. Gafore peshore, ok. Kanë ndikime shumë pozitive, kurse njohjet apo lidhjet që shkojnë në martes, është me shigjetar të 10 ditëshit të dytë. Me shigjetar të 10 ditëshit të dytë, më pëlqen kur pastaj specifikojmë edhe 10 ditëshin. Po, sepse 90 ditësha ndikohen. E kemi mendjen tek leku, kam përshtypjen që 12 shenja duan lek. E kush nuk e do lekun sot? Jeta është bërë e vështirë, nuk ka asgjë të keqe në këtë mes. Por çfarë ndodh me bilancet financiare të gaforës? Financat e gaforës nuk janë aty ku duhet. Po. Por meqense kanë një periudhë tani që mund të stabilizojnë ekonominë e tyre, është periudha do pak punë. Do pak punë. Besoj kemi bërë leximin korrekt, kemi nëmër aktivit për gaforën. Dita perfekte e gaforës. Si je më Jorgo, harroj unë ditën, pap, kujton Jorgo. Është hëna. E hëna, nesër. Sepse kanë guvernator hënën. Hëna, e hëna, nesër është dita ideale për të javë, që unë uroj gaforës. Mu duk një leximi korrekt i Jorgos, shumë fat, edhe pse ishin në vendin e 9, për të shkuar tek pozicioni i vendit të 8. Grafikisht, ne lëvizim në një tjetër pozicion, ma thuan akrepi. Ma thuaj edhe ti, akrepi. Ja ku zbulua, e prita të kishim edhe zbulimin grafik. Pse në vendin e 8? Jemi diku në mes të klasifikimit. Po, në vendin e 8, sepse ka të bëjnë me ekonomin. Po. Afrodita, kjo është planeti i dashurisë dhe i ekonomisë, ndodhet në këtë shenjë, tek akrepët. Dhe nëse gabojnë, gjithmonë njerëz jemi dhe gabojmë, por duhet ta ndrejmë me gabimin që bëjmë. Është mirë që thasha theme që çdo njeri që ka thasha theme dëgjon pas krave, nuk duhet i marri për bazë, sepse duhet saktësia. Çdo gjë mund thohet për pakave, por duhet ta atë ku nga vjen ai lajm, nga vjen që duhet ta dim. Burimi i lajmit tash themi, por është akrepi ndikueshëm këtë javë nga thashë themet, ka shumë thashë theme për akrepin këtë javë. Akrepi është. Prandaj duhet të ketë kujdes mos i marrë për bazë, sepse pri fjalë goje mund të prishet gjithçka. Okej. Okay. Ne duhet të jemi shumë të kujdesshëm në fushën e dashurisë dhe të ekonomisë. Edhe edhe diçka tjetër për sa i përket këtë javë, të paktën këtë javë, larg blerjeve të makinave. Okej. Okay. Nuk është pra, gjithë ata që kanë qef, Ermali i kam 2 lekë më njanë të blej një makinë, jo. Me automjetët mos u merrni se ndoshta bursa e makinave javën tjetër do të jetë akoma edhe më mirë ose akoma edhe më e lehtëshme. Më pëlqeu që Jorgo nënvizoi faktin që tirini larg thashë themeve, akrepi larg thashë themeve këtë javë. Po për akrepin, në leximin e tij, ai mund të na japi disa kombinime të mira. Po. Me çfarë shenje mund të kemi shkëndija, fishek zjarre, lajme të mira, dashurie? Kemi akrep me akrep të 10 ditëshit të tretë,
Interesante. Akrep me akrepin e 10 ditë të tretë. 10 ditë të tretë. Okej. Dhe akrep me ujor. Akrep ujor janë kombinime shumë të mira. Kombinime që ne duhet i shmangim ndoshta me dem. Me dem se grindën rrifen me spazarit, do kujdes. Mirë, mirë, mirë. Por çfarë harova unë që ti ma kujton? Akrepi ka ditë të mirë. Të njëjtën. E njëjta është dita ideale për akrepin. Tani, të gjithë punojësit e RTS-s, banda e para, ishte një rebelim të Siborës, të Arsit, të vajzave, Regjia, Megi, Bruna, Mandi, deri në drejtori, ore deri në drejtori. Pse isha unë në vendin e parë? Pse ishte Luari në vendin e parë? Ai Ermal Peti që ka egoist, ai do vetëm veten e vet. Të lutem, më thuaj çfarë vendi jam të javë? Vendin e 7. Urdhëro. Ja pra. Është dhe i pari Ermal Peti shkon dhe i 7. Është i 7. Po pse më rrëzove kaq shumë? Po nuk të rrëzove. Sepse kam pasur një javë aq të mirë. Sa unë e di. Pse shkuam të 7, more Jorga? Po, çfarë ndodhi mbas asaj jave? Tu të them se ne fikloj ku? Pse më çove të 7, more Jorga? Sepse bisedimet janë bërë akoma, janë në proces. Po, nuk është realizuar. Sidomos për një çështje, Jorga, vdiqa. Pra, prandaj themi në vendin e 7, ndryshe nuk po. Për një muhabet, o Jorga, nuk ta them dot, vdiqa, nuk po marr zgjidhjen. Do zgjidhet, pra dhe them. Do marr zgjidhjen? Do marr zgjidhjen nëse duron. Po sa do shkoj këtë durimi, durimi shkon në vendin e 7. Ne duhet të shikosh, të logjikosh, të veprosh. Tani shikoj logjiko vepro. Tani njerëzit thonë normal e kalovan komedi. E kalovan komedi për t'ju thënë që mund të jesh i pari, po brenda javës të shkon i 7, mund të isha edhe i 12. Po, sepse leximet që ti bën, planetet që ndikojnë, ndikimet me njëra tjetrën bën që të pozicionohet Luani. Tani përveç Ermal Peçit që nuk duron, jam një Luani të mërshëm. Pse e ke bërë këtë analizë për Luanin në tërësi? Për Luanin sepse Luani në lidhje me çështjet e punës dhe të karrierës janë shumë i ngarkuar. U çmendë ja prapë kjo dole. Bën që duhet edhe pak pushim në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me punën, duhet ti hedhin në letër, ti stabilizoj të veproj ashtu siç duhet. Prandaj kërkohet, duhet që po përgatit për diçka tjetër, sepse po fillim 2024. Ah, çfarë thotë, po përgatit diçka të madhe për 2024. Po. Dhe kjo është. Të lutem, i nderuar Jorgo Pulla. Po. A mundet me shumë dashuri të më thoni çfarë shenje të ngacmoi unë këtë javë? Ku dashuria për Luanin është mirë? Po. Ke me ujor. Me ujor, dram, nuk i dua ujor. Nuk më shati bëne, po do qëllën sepse janë planetet në Luan. Edhe Virgjë është edhe diçit dytë. Mirë. Ditë të mirë për ne? Diell. Ditë e diell. Mirë. A që ma nëziu jetën, jo i thash, vënd të parë prapë, jo tha, në vëndin e 7 nuk ka ku shkon. Jo. Shkojmë tani tek vëndi i 6. Demi. Demi, ma përmënde Demi në disa kombinime, por më the që është një pozicion pashtu i favorshëm dhe vëndi 6 është një nga më të mirët. Është. Pse ky lexim për ty? Të javë. Sepse Demi do nisin disa kontrata tani. Është do të pako mbase javën tjetër mund ta përfundoj, por tani është në dilemë ta firmosi këtë kontratë apo jo. Dhe unë ju them Demve, ta firmosi me sy mbyllur. Është një mundësi e artë, do marrë pako lodhje e shumë çështje pune që kanë ndërmend dhe një lëvizje, një udhëtim i kënaqësisë së veçantë që do ta realizojnë. Dhe prandaj duhet të pregatiten, sepse çdo kontratë që bëhet në këtë javë, çdo nisëm që nisin, ka jetë gjatësi në kohë. Pra nëse ti për disa shenja të tjera the kujdes, po, këtu duhet t'i japi prioritet. Prioritet, po. Sepse janë rezultate të mira, po, janë rezultate mira. Të shkurtër apo afat gjatë? Afat gjatë. Afat gjatë. Afat gjatë. Dhe kanë mundësinë dhe rëndësinë atë që ata do të bëjnë. Çfarë ndodh me gjendjen shpirtërore, përveç kontratave që ata nuk duhet i mendojnë dy herë? Me gjendjen shpirtërore. Po. Dhe ta them me të madhe. Është me shigjetar të 10 ditë të tretë, ka ndikime favorite, ka me virgjëresh gjithashtu, shumë një pozicion perfekt, dhe arrin majat, sepse një, ka dhe një diçka shumë të madhe, shumë shpejt, një gëzim në familje. Një gëzim në kuptimin e? Një shtazani, pra një pritje të ëmbël, një pritje të ëmbël për Demin. Pa. Cila është dita e mirë e javës për Demin? Është dita e premte. Dita e premte. Pa. Tani njerëzit pyesin me të drejtë. Ora u çmendëm, kanë shumë pyetje. Por ne për këtë paguhemi, tha do t'i japim përgjigje gjithë shqiptarëve. Po. Kur ne themi është e mirë, për shembull,
për demin e premtja? Është e mirë te financat, apo te leku, apo te dashuria? Financat dhe leku janë një të gjitha. Apo te dashuria, apo te shëndetja, apo paka gjitha? Paka gjitha. Mbasditja është e mirë për biseduar me të dashur, me të dashurin, për gjërat të interesante. Mbasditja mirë, zonja dhe zotrin, mirë se erdhët. Ne jemi duke bërë leximin e 12 shenjave klasifikimi bërë si pas analizës Jorgos. Në vëndin e 12 kemi pasur Dashi, në vëndin e 11 Ujolin e shojmë bashk. Jorgos, e mos bësh prezentus më dimon pak, ti e ke këtej. Në vëndin e 10 Brit, ore këtej e ke vëndin e kesh. Në vëndin e 10 Brit Ciapi, në vëndin e 9 Gafore, në vëndin e 8 kush ishte Jorgo? Në vëndin e 8 Akrepi. Në vëndin e 7 Jorgo kush ishte? Luani. Në vëndin e 6 Jorgo? Demi. A, të lutem shumë, një kontrat e re në RTS, Jorgo Pula bëhet prezentus. Shkojmë tani tek 5 vëndet më të mira. Gjithmania është tek vëndet top 5, thua tante, se nga është përmëndja anglisht nga Miss Globi, nuk kam faj, por në top 5 shënë më të mirë. Në vëndin e 5, për këtë javë rënditen? Peshqit. Po, Ljorgo, pse? Kanë peshqit. Peshqit kanë dy gjera kërësore, tani. Janë lëvizu, kanë iku nga një punë, nga thashathemet, vjen tani që ata i marrin telefon, ose i thot, vish prap, e do të ngrim në detyr, sepse një gabim që është bërë, i kërkojmë djesë. Pra, peshqit janë intuitiv. Stafi e kupton që është bërë një largim padashe. Padashe. Dhe lumë ata që kanë peshk në punë dhe mirë ata që nuk e kuptojnë peshku në punë. Dhe tani ka ardhur momenti që peshqit të marrin një vend pune që ata e ndronin. Tani këta e marrin këtë vendin e punës se kanë humbur për shkak të thashëthemeve apo ti thua mos u riktheni, se rikthimet do të rikthehen që ç'kemë të sepse është vendi i tyre, është puna e tyre dhe të arrisin atje ku dëshirojnë. Edhe ka një burimtarës të dyta që mund ta realizojnë. Apo ti këtë thuaj, pas kanë dy punë këta, më vjen keq. Dy punë për peshqit. Njeriu do jetojnë do jetojnë me dinjitet. Dy punë për peshqit dhe gjithë ky stres finalizohet me një rikthim dhe me financa të ritura. Po. Okej. Okay. Prandaj është në vendin e tyre. Çfarë ndodh me lajmet e mira në aspektin e ndjenjave për peshqit, Jorgo? Atëre kemi peshk Luan. Dhe peshk shiqetar. Pra, imagjino Luanin e kishim në vendin e 7 dhe ti mendon që është kombinim shumë i mirë peshit Luani dhe peshit me shiqetarin, që për momentin nuk i kemi në klasifikim. Është shumë interesante që ju duke na ndjekur në shtëpi, në ambiente të ndryshme, po bëni leximin edhe në Split, teksa i tregon Mandi edhe kur i shohim këtu në LED, ndoshta bëni kalkulime tani se cilat janë cilat janë shenjat që mungojnë dhe do të zbulohen tani. Vetëm më thuaj Jorgo, peshqit, cilën ditë kanë të favorshme? Kanë ditën e martë. Ditën e martë. Ja pra që nuk është terse marta. Jo. Siç, në vendin e 4, tani unë, Jorgo, se diku është e keqja ime, o Jorgo. Dakord që jam më i miri, s'ka si unë, jam më i paguar, i këto dijem. Ore jam i omën, jam lezet, dalë në vendin e parë, pasaj në vendin e 7. Problemi është që këto që kemi në vendin e 4, ti kemi shumë afër. Pa. Si mund të shpëtojmë ne nga këto që kemi në vendin e 4, për shembull? E nuk shpëtojmë dot. Si more të shpëtojmë ne? Sepse, e para njërë të marrin vesh kush është në vendin e 4? Virgjeresha. Në vendin e 4 rënditen virgjereshat. Pa. Dhe ti më ke thënë, dhe unë e mbaj mend shumë mirë se kemi vite që punojmë bashkë, që virgjereshat kanë ulje ngritjet e veta, up-downet emocionale, hormonale, gjitha bashkë. Si t'ja bëjmë me virgjereshën? Si t'ja bëjmë? Në lidhje me punën, virgjereshat do ndryshojnë taktin, mënyrën. Taktin? Vend, po, një dhe dyta në do kenë, do jenë në vënde kyqe, rritje në detyr dhe mundësit e reja punësimi. Marë një dokument që do gëzohen, ka i shumë këta, e presin atë dokument ligjor është kjo, një qka këse natyre, do të marin, sepse ju të konë, dhe është momenti të rëpë të realizu. Pra ka një lajmë të mirë për një dokument që e presin prej kohës, prej vitesh? E pa durim këta. A është pasuri, a është diçka, po është diçka mirë. A është pasuri e pa luajtshme, toka, prona? Ka jasë, po pse jo. Është momenti, dhe më thënë që ata mund të realizojnë. Ke disa jafti që i vjen vërdal me leximin të virgjëreshës, që thua që do vinë ca lajme, ca ngjarje, ha? E kemi parë. Kemi parë. Ku je akoma? Virgjëresha, ka një kombinim të mirë me Luanin, apo jo, s'bëhet fjalë? Jo. Ja, me Luanin, nuk e kemi Luanin, e virgjëresha, sepse... A, nëse ka planetet, po. Jo, jo. Po nuk i ka, nuk i ka për momentin. Jo, jo, me që do marri prona, ta e apindoj një, jo. Qëfar kombinimi të mirë ka virgjëresha këtë javë? Ka virgjëresh dem. Po, me demishë? Jo, peshorja. Virgjëresh dem, po. Virgjëresh dem, virgjëresh ujor të dhjetë dytë. Mirë. Një ditë që të mbyllet në shtëpi mos na dalin nga shtëpia apo i ka të mira ditët tjera? Jo, ditë e ka të mira, po dita e njëjtë. Dita e njëjtë është shumë e pavarshme për virgjëreshën. Tani jemi në 3, besoj leximi jot është okay.
E kemi varuar me vigjoreshën? Vigjoreshën, po. Do një merak tjetër? Jo, nuk kam. Okej. Okay. Do një kështu ritual, veprim, të dalin, të lutem para hënës? Jo, s'ka, mos e këta gjera. Jo, ka, nuk e jeshu shumë mund. Me u lutur e me kështu nuk vjen gje. A ke një personaj vigjoreshë ti e një që thuash më i miri, më i dali? Personaj politikës, të muzikës, të njohur? Pa gjithë vigjoreshat mjë. Vigjoreshat të mjë, okej. Okay. E lash, Jorgo, se do thonë, Ermali po bën në reklam kundër vigjoreshës. Ja, nuk është Beyoncé, po ti Beyoncé nuk e njeh se e rritur me Merita Lili, për shembull, apo një Beyoncé. Po, dakor, tani, edhe mund ta njohim, pse jo? Të ndua, Jorgo. Shkojmë, tek vendi i tretë, jemi në fund të Zodiakut, dhe ai ka bërë një lexim, dhe vjen në konkluzionin që këtë javë, në vendin e tretë, a, më regjia si jeni, Peshorja. Çne Peshorja në vendin e tretë, ç'është kjo përmbysje e Peshorës? Sepse Peshorja është në ndryshimin e madh që po mundohet të bëj dhe duhet akoma të trokasi dhe është koha për të trokitur dhe mos harrojnë asnjë ditë, asnjë orë pa i mbyllur çështjet që kanë qenë pas dore. Edhe duhet tani të lëvizi dhe do lëvizi. Okej, okay, dhe do lëvizi dhe është rezultativ fantastik. Po. Okej. Okay. Është mundësia. Tani rim pak tu mandi se ose hapemi pak mandi këtej. I nderuar mandi, se përveç se na bën leximi kam shumë nevojë. Po pse tani? Ta ndihmoj, Jorgo. Jo, unë se jemi në momentin final, të lutem se na duash. Sepse gjatë gjithë kohës Jorgo mund të jetë duke bërë gjithçka tjetër, por ti më duash këtu. Mirë, është edhe këtu dhe këtu. Më duash këtu sepse na bësh meme, na thyen rrjetin, por unë jam nga ata prezantues që nuk dua të thyesh asgjë. Po. Kombinimet e mira për Peshorën. Peshorja me kë kombinohet mrekullisht mirë. Atëherë, kemi. Sa e rëndësishme me çfarë fjala. Po. Po ti nuk ngjiten pesh, gjeti karrikje. Peshorja me. Peshorja me binjak. Me binjakët, po. Dhe me bricjap. Dhe me bricjapin. Ditë të mirë për Peshorën. Ka ditën e mërkurë. Ditën e mërkurë. Ditën e premte. Dhe premtja, kurdo, për ne kurset na e vetëm një ditë, kurdo jep dy ditë. Pra, e mërkura. Dhe e premtja. Dhe e premtja. Po, është mundësi e shumë mirë se kanë afër ditën ku ndihmon. Ma shkatron fare kur bën atë leximin e hartës, nuk e jep, i kam thënë o Jorgo, të marrin ndonjë kredi na i shet, jo nuk bëhet fjalë, thot aty është gjithë sekreti i jetës time. Mirë. E tha, e din njerëzit. E din, ka dy shenja që nuk janë zbuluar. Nuk janë zbuluar dy shenja nga 12. Kështu që ky moment i tani më duket nga ato momentet që zemra rre fort, se duke zbuluar vendin e dytë, pastaj automatikisht kemi kuptuar vendin e parë. Zbulojmë vendin e dytë. Shenja që shumë afër vendit të parë është binjakët. Binjakës. Mund të ishin ata në vendin e parë, çfarë ka bërë? Edhe mund të ishin në vendin e parë, por meqenëse binjakët ka një ndikim kaq i madh sepse e them për binjakët. Thonë shumë që kur kemi planetën e retrograd, kur kemi hënën e plot, kur kemi hënën e re, kur kemi eklipse, është problem i madh. Dhe mos e pyet. Por shumë mirë, sepse ndrejhe nga bimet të së shkurës. Një, kemi këtë mërkurin, sepse guvernatori i binjak është mërkuri. Dhe mërkuri ndihmon në gabimet të së shkurës kur është në retrograd dhe nuk gabon në të ardhmen. Dhe është i moment kaq perfekt që binjakët atje ku nuk ka merr mendja do të kapin majat, nëse kanë këtë drejtim, kanë këtë piksynim në punën e tyre, dhe do shikoni, do kujtoni, ka diçka shumë e madhe që do bëjnë në fushën e punës, pse jo në rol drejtues. Fantastike fare rol drejtues për binjakët janë në vendin e dytë, por kombinime shumë të mira për binjakët mund të jenë me kë, Jorgo? Mund të jenë me akrep të 10 ditë parë. Pra me akrepin që ishin në vendin e 8, binjakët po ashtu mund kombinohen shumë mirë dhe me gafore. Me gaforen. Çfarë kombinimi pra dyshi me 9-ën? Ditë të mirë për binjakët? Kan ditën e mërkurë. Dita e mërkurë. Zonja dhe zotrinj, orkestra ime e shpirtit bëhet gati. Njëri më i mirë se tjetri. Tjetra më e mirë se yjet, me që jemi në astrologji. Po. Ata janë të gjithë të dhënë pas horoskopit, por njëri nga ata është i përkëdhelur, se kemi dhe ndriçim po të duash se e bëjmë situatën dramë. Në vendin e 12 ishin Dashi, në vendin e 11 Ujori, në vendin e 10 Briciapi, në vendin e 9 Gaforja, në vendin e 8 Akrepi, në vendin e 7 Luani, në vendin e 6 Demi, në vendin e 5 Peshit, në vendin e 4 Virgjëresha, në vendin e 3 Peshorja, në vendin e 2 Binjakët, Zonja dhe Zotrinj, në vendin e parë, Shqiptari.
A mund t'i thuash ju dua? Sa ata janë melodia më e bukur e zodiakut. Kjo është kënaqësi. Shigjetar. E diti kë kemi në shigjetar? E diti pse ata e bën këtë interpretim fantastik? Se kemi regjizorin. Regjizori ynë është shigjetari. Po regjizori do lodhet shumë se do ketë një punë plus tani, sepse e ka qysh në shtator që po lodhet dhe tani realizohet. Me firmë, me vulë, Jorgo Pulla. Për zotin e frikshëm. Ore, ai është bërë gjysë njeriu. Pra, shigjetari është në vendin e parë, sepse merë më në fund. Atë që i takon? Pronat. Nuk e diskutoj. Pronat janë, pak, e koma di qka të më lartë akoma. Shigjetari në dashuri, në vendin e parë, duhet të shkëlqejë. Me çfarë shenjash është mrekullisht mirë? Shigjetari është me peshk. Një. Që është në vendin e tretë, njësh tresh, po. Me dem 2. Njësh dem, njësh 6, po. Po, dhe me virgjëresh. Dhe me virgjëreshën. Ditë mirë, shigjetari, pa varësisht janë në vendin e parë, mund ta konsiderojmë këtë ditë. Ditën e njëjtë, kanë ditën e njëjtë, kanë ditën e diel. E njëjtë dhe e diela. Kanë dy ditë shumë të mira. Dhe një çështje kontrate, prapë kontrata do të doli. Është një kontratë shumë e rëndësishme që do ta bëjnë dhe do ditën e mërkurë të njëjtë e kanë këtë, prandaj dhe është në vendin e parë. Dhe disa para të pa marra do t'i marri. E kuptova. Toka. Do t'i marrin parat, do t'i marrin pronat, ja në vendin e parë, çfarë mund të dojë shigjetari më shumë në jetë. Ndaj unë them, Jorgo, ta mbyllim, se neve na le në vendin e 7, çuna ti ke lënë të merë randej nga fundi, shigjetarin e rregullove, faleminderit shumë. E kam fajnë planetet, se kam fajnë unë. Jam planetet, Jorgo, unë jam i dashurun ato, s'kam sa ti bëj. Është me mua këtu në këtë klasifikim fantastik. Faleminderit shumë. Ti je kënaqësi ime. Do të takohemi me Jorgon sërish të dielën tjetër. Deri të dielën tjetër do të kemi sy e vesh tek klasifikimi që është po ashtu online. Në YouTube jemi mrekullisht mirë. Na ndiqni në platforma digjitale të RTS-s, në YouTube, në Instagram, Facebook, Twitter, rts.pikalore. Gjithandaj rikthehemi pas pak. Faleminderit të gjithëve. Jemi tek dela jonë.